Edhe një pyetje të fundit sa i përket qyteteve që kanë numrin më të lartë të denoncimeve. Mbetet sërish Prishtina pra si metropoli i Kosovës dhe mbase ku shkalla e ndërgjegjësimit është shumë e lartë për të raportuar dhe për të denoncuar dhunën, apo kemi edhe qytete të tjera ku ka mund të themi vetëdijsim? Po, Prishtina është edhe kjo që a thatë me drejtë jo, po është edhe fakti që kemi një popullsi më të madhe të përqendruar në Prishtinë. Po pastaj edhe ndëgja, se do është shumë rëndësime, në qytetet e vogla, kryesisht mungon edhe vullneti, po edhe mungon gatishmëria për t'i raportuar, sepse në qytetet e vogla imagjino si një qytet si ku jetojmë në shpesh edhe ku kam vendbanimin Klina, ose një qytet Shqipërisë si Bulqiza, kur gjithë njihen, edhe një gru shkon me raportu një dhënim, aja dhunohet sërisht për institucioneve, sepse disa vepra mentalitetit të në band vete. Adin, ajo që quhet turpa, ajo që quhet mora, ajo që quhet përflitje, ajo që quhet që mund të tjetë objekti thashë themeve, objekti që mund të ketë impact në familjen e saj, në familjen e burrit, në fëmijët e saj, prandaj është më vështirë. Ndërsa në qytetet e mëdha si Prishtina, ku thjesht njerëzit janë më individual dhe se cili sheh punën e vetë dhe jetojnë në lagje më të mëdha ku fqinjët do shtë edhe snihen nërmi veti, është më lehtë që të raportohen edhe të flitet edhe të luftohet kjo dukuri.